Veç 16 personave të akuzuar për trekti dhe magazinimi lachesh kontraband të cilët u arrestuan, dy të tjerë u shpallën në kërkim. Policia gjeti në disa banesa dhe farmaci në 4 qytete, medikamentet të ndryshme me vlerë rreth 50.000 euro pa pull fiskale të cilat u sekuestruan. Në dosën e siguruar nga report reportëve që uhetua nga prokurori Bledar Valikaj, thuet se nga jetimet disa mujore. Në bashkëpunim e njëri tjetrin të arrestuarit trektonin ilaqe kontraband nga Greqia, Italia dhe Kosova, të cilat më pas i shisnin në farmacit të ndryshme në Tiran, Elbasan, Fier dhe Vlorë me qmime shumë të larta. Për të dokumentuar veprimtarin kriminale, Prokuroria e Tiranë zvurin e përgjim fillimisht dhe viz për të cilin kishte disa informacion operative, se mere me kontraband i Në komunikimet e ti në WhatsApp u konfirmua kontrabanda me disa personat të tjerë, pas tyre, Agjentët zbarkuan vetë në teren dhe bën blerje të simuluara në disa zonat të tiranës dhe qyteteve të tjera ku shiteshin këto i lache. Beqiri nuk shpërndan në përpikat të vogla, por ka disa furnizues në disa qytete dhe në bas të porosive që ata kanë për mes WhatsApp, më pas bën porosin totale në Greqi dhe në Itali dhe i siel në Shqipëri. Kalimin e përpikat kufitare bëhej kur në turn janë punonjës doganash që kanë lidhje me deviz beqirin të cilët po verifikohen nga hetuësit. Në njërin prej përgjimeve Devis Beqiri komunikon me vëllajnë e ti, Gentian Beqiri dhe një tjetër person sa dervishi. Dy vëlezrit takojnë dervishin, kjo e provuar për mes vëzhgjimit në teren, i cilin zjerë barnat kontraband nga makina dhe uajep, konfirmuar para prakisht me bisedën që kanë zhvilluar në Whatsapp. Pas arestimi Devis Beqiri u thahetuazve, se ka qenë më herët i punësuar në shumë subjekte dhe kompani farmaceutike, duke bërë që të njithë shumë njërës të fushës, farmacis dhe mjekë pasi mbeti pa punë si pas ti dhe në kote vështira familjare, i divorcuar dhe me një fëmi tre vjeqe gjysme për të rritur, është detyruar që të punoj pa marë para sysh ligjin, pasi nuk e nje. Po ta dinte u ta e të utaj të uzve, nuk do të ushtron të si aktivitet, por gjithsesi, barna që i trekton, janë cilësore dhe pa efekte ansore në shëndet.